jetë narati dhe dyshohet të jenë përfshirë edhe në krimet të tjera të rënda për të cilat po vijojnë hetimet. E kuptoj, për çfarë akuzojnë ata, Klodi, edhe njerë? Ola, duhet theksoj se në momentin që ndodhi ngjarja në vjeshtën e vitit 2017 në qendër të Lushnjës, ishte prokuroria e Lushnjës e cila vijoi hetimet dhe zhvilloi hetimet ndaj këtyre personave të dyshuar, por duke qenë se gjatë hetimeve rezultoi se ata kishin vepruar si grup i strukturuar kriminal, dosja penale kaloi nga prokuroria e Rrethit në drejtim të prokurorisë së posaçme, pra SPAK. Vetëm pak ditë më parë, Orges Bilbili dhe Anterio Kaloshi, të cilët, sikur se theksova më herët, janë arrestuar gjatë muajve të fundit në kryeqytet dhe në Pogradec, në fakt u thirrën në pyetje si persona ndaj të cilëve rëndonin dyshimet për vepra të rënda penale dhe prokuroria e posaçme konkludoi faktin se ata kishin kryer vrasje për motive hakmarrje në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. E për këta arsye vendosën të komunikonin akuzat zyrtare. Duhet theksojmë se si pas prokurorisë së posaçme, Laert Hagjiu në bashkëpunim me dy të njohurit e tij, Orges Bilbili dhe Anterio Kaloshi, konsiderohen se vepruan si grupi strukturuar për të kryer hakmarrje ndaj njerëzve të Aldo Bares, që sikur se dihet tashmë dhe është publike, ai është një prej krerëve ose kreu i bandës së Lushnjës, i dënuar me burgim të përjetshëm për krime mjaft të rënda të kryera ndër vite në qytetin e Lushnjës. Aldo Bare është arrestuar prej vitesh dhe ndodhet në burg të sigurisë së lartë duke vuajtur një dënim me burgim të përjetshëm, po pavarësisht kësaj, kundështarët e tij nuk kanë hezituar të kryen krime në drejtim të pjesëtarëve të familjes, sikurse ishte edhe ngjarja e vitit 2017, kur në fakt, sipas hetimeve të prokurorisë Laert Hagjiu, Orges Bilbili dhe Anterio Kaloshi, u armatos dhe tentuan të ekzekutonin, pra të eliminonin, nipin e Aldo Bares, Gjulio Shkurti. Dhe për këtë arsye, SPAK thot se ata vepruan në kuadrë të grupit për të vijuar kalvarin e hakmarjes me ish kreun e bandës së Lushnjës, Aldo Bare. Në ngarkim të tyre, rëndojnë akuzat për vrasje për hakmarje, grup kriminal, mbajtje pa leje e të tjera. Dosja pritet që brenda pak ditësh t'i kaloj për gjykim gjykatës së posaçme në seancë paraprake, dhe nëse gjykatësi paraprak do të shikoj që akuzat janë të qarta dhe hetimet janë të plota, kjo çështje do të shqyrtohet në themel dhe gjasat janë që të ketë një tjetër proces të bujshëm sa i përket hakmarjes dhe përplasjeve mes bandave në qytetin e Lushnjës. E qarë, falenderit Klodi. Falenderit juve. Arrest.